ka përfunduar kolonia ndërkombëtare e piktorëve Ditët e Mios në Korçë, e kthyer tashmë prej 14 vitesh në një pikë të rëndësishme takimi për artistët nga rajoni dhe më gjerë. Për piktorin kosovar Sabri Behramaj, i cili njihet për stilin e tij ekspresiv, ky organizim ofron një mundësi të jashtëzakonshme për të hedhur në të lajo peisazhet e veçanta të Korçës e për të krijuar një dialog të gjallë me artistët e tjerë pjesëmarrës. Korça është një vend i bukur dhe ka një peisazh shumë dukur, si do të thotë, ajo ato çoda të lartë aty në pjeshkë dhe ajo merr ideja se ta bëj ta eksperimentoj pak e peisazhin, ta bëj pak më ndryshe. Të shumica e piktorëve janë më tradicionale dhe morën peisazhin ashtu siç është, por ne eksperimentojmë pak me peisazhin. Ndërsa piktori malezez Agron Ujkashi u ndal tek frymëzimi që gjeti në qytetin juglindor. Inspiruar nga Vanqëshmioja dhe nga Korça, është hera parë që vinë Korçë, edhe jam i fascinuar pas Korçës. Këtu kam paraqitur disa pleqë të cilët mu më kanë bërë përshtypje, sepse ishin pleqë, por pleqë që dalin. Tek ne atje pleqë mbyllen në shtëpia. Kjo do të thotë kultura e këtij qyteti, e cila më ka impresionu. Kolonia Ditët e Mios vijon të jetë një aktivitet i rëndësishëm jo vetëm për piktorët, por edhe për komunitetin korçar dhe turistët që vijojnë të shijojnë një spektakël unik artistik. Emri i kësaj kolonie është një homazh për piktorin e njohur shqiptar Vanqësh Mio.